Candidatii për kryetar të komunës së Tetovës nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, së bashku me kandidatët e mundshëm për këshilltar, ka qëndruar për vizitë në fshatin Poroj, nga ku ka premtuar se në qoftë se merr besimin e qytetarëve për të qeverisur me komunën e Tetovës në një mandat 4 vjeçar, do të realizojë projekte të nevojshme edhe për qytetarët e Porojit. Ajo që ka duhet bëhet është ky lum të rregullohet shtrati, ndërtohen diga për parandalim të vërshimeve të shpejta. Diku në Gjermë dhe poshtë Gjermës, diku rreth Bjeshkëve ku graviton ky lum. Do thotë kjo paqetër që duhet bëhet në mënyrë që të rritet siguria e banorëve të këtij vendi dhe të mos dëmtohen tokat qiellore. Është e rëndësishme për banorët e këtij vendi pasi që përreth kësaj rruge kemi mjaft toka bujqësore dhe më e lehtë është qasja e bujqëve individual rreth tokave të tyre ku mund zhvillojnë ekonomitë të tyre. Ne premtojmë që do ta hapim këtë rrugë përgjatë mandatit qeverisës nga fondet e komunës, gjithashtu do të aplikojmë edhe në fondet huaja që janë kompetente për investime në hapje të rrugëve të këtij karakteri. Partia Demokratike Shqiptare sonte tubimin e radhës në kuadër të fushatës parazgjedhore e mban në komunën e Teartës, ku në këtë komunë nga kjo parti garon Ruhani Lazi.